Bato Desidiati, Kryengritësi Ilir që luftoi kundër Perandorisë Romake. Bato Desidiati, i njohur edhe si Bato i Desidiatëve, ishte një figurë e rëndësishme në historinë e Ilirëve, duke u bërë udhëheqës i revoltës së madhe Ilire në periudhën nga viti 6 pas Krishtit deri në vitin 9 pas Krishtit. Ky artikull do të hedhë dritë mbi jetën dhe kontributin e tij në këtë periudhë historike të Ballkanit. Biografia: Bato Desidiati lindi mes viteve 35 dhe 30 para Krishtit në atë që sot njihet si Bosnia e Epërme. Ai i përkiste fisit të Desidiatëve, një fis ilir që kishte territorin e tyre në territoret e sotme të Bosnjës Qendrore. Përndryshe nga shumë të tjerë, Bato Desidiati nuk ishte një kryengritës i rastësishëm. Ai kishte lindur në një familje të njohur vendase dhe ishte i përshtatur për të bërë udhëheqësi i rebelimit ilir kundër pushtuesve romak. Kryengritja e madhe ilire nisi në vitin 6 pas Krishtit, kur romakët planifikuan një sulm kundër markomanëve dhe mobilizuan trupat e tyre në Iliri. Megjithatë, Bato Desidiati dhe trupat e tij ilire u ngritën kundër pushtuesve romak. Në këtë kohë, edhe fiset tjera si breukët u ngritën kundër Romës dhe udhëheqësi i tyre gjithashtu quhej Bato. Këto dy rryma kryengritëse u bashkuan dhe bën një aleancë për të luftuar kundër romakëve. Përgjigja e Romës ndaj kryengritjes ishte e fuqishme. Ata dërguan 10 legjione të tyre, aleat dhe mercenar për të përballuar kryengritësit ilir. Ndërkohë, Bato Desidiati provoi pa sukses të merrte qytetin e Salonës, që ishte një qendër e rëndësishme romake në brigjet e Adriatikut. Megjithse kishte luftime të ashpra, Bato Desidiati u tërhoq për të bashkuar me Bato tjetër, udhëheqësin e breukëve. Në vitin 8 pas Krishtit, Bato Breuku u dorëzua romakëve në brigjet e lumit Bathinus, që mendohet të jetë zonë e sotme e Bosnjës. Më vonë, ai u kap dhe u dënua me vdekje nga Bato Desidiati dhe këshilli i tij. Në vitin e ardhshëm, Tiberiusi dhe Germanicusi ndërmorën një luftë të fuqishme kundër Desidiatëve. Pas një periudhe të gjatë luftje, Bato Desidiati u dorëzua gjithashtu romakëve. Thuhet se, kur Tiberiusi e pyeti për arsyen e kryengritjes, Bato Desidiati ju përgjigj: "Ju, romakët e keni fajin, se ju na çoni roje të kopëve tuaja, jo qen apo barin, por ujq." Përfundim, Bato Desidiati ishte një hero i shuar ilir që udhëhoqi një nga kryengritjet më të mëdha ilire kundër perandorisë romake. Edhe pse u nënshtrua në fund, ai mbetet një figurë e rëndësishme në historinë e Ilirisë dhe Ballkanit të Antikitetit. Lufta e tij dhe vendosmëria për liri kujtohen ende sot në historinë e këtij rajoni. Për të kuptuar më mirë rëndësinë dhe ndikimin e Bato Desidiatit në historinë ilire dhe romake, është e rëndësishme të hulumtojmë më thellë jetën dhe kohën në të cilën ai jetoi. Bato Desidiati lindi në një kohë kur perandoria romake ishte në kulmin e saj të fuqisë dhe po përhapte sundimin e saj në territoret e shumta. Iliria, e cila përfshinte territorin e sotëm të Ballkanit, ishte një prej vendeve ku romakët kishin qëndrime të forta. Megjithatë, ilirët nuk pranuan lehtësisht sundimin romak dhe vazhdimisht u ngritën kundër tij. Bato Desidiati u bë një simbol i kësaj rezistence. Ai ishte një figurë e njohur vendase që gëzonte respektin dhe ndjekjen e popullit ilir. Revolta që ai udhëhoqi, e njohur ndryshe si kryengritja e madhe ilire, u bë një sfidë e madhe për Romën. Përveç kësaj, fakti që ai arriti të bashkojë disa fiset ilire në një aleancë tregon aftësinë e tij të organizojë dhe të udhëheqë një lëvizje të përbashkët. Lufta që Bato Desidiati udhëhoqi ishte e ashpër dhe e gjallë. Romakët dërguan forca të mëdha ushtarake dhe ishin të vendosur ta shtypnin kryengritjen. Me gjithë këtë, ilirët vazhduan të luftonin me guxim dhe vendosmëri. Përveç faktorëve ushtarake, ky konflikt reflekton edhe ndjenjat e identitetit të ilirëve dhe dëshirën e tyre për liri dhe autonomi. Përfundimisht, pas viteve të luftës dhe pas dorëzimit të Bato Breukut, Bato Desidiati u detyrua të dorëzojë përpara forcash romake. Ky moment shënoi ndërprerjen e kryengritjes ilire. Megjithatë, Bato Desidiati dhe kryengritja e tij mbetën të përkujtohen si një periudhë e fuqishme dhe vendimtare në historinë e Ilirisë dhe Ballkanit. Ky episod historik është një dëshmi e guximit dhe dëshirës së popullit ilir për të mbrojtur identitetin dhe territoret e tyre në kohërat e vështira të dominimit romak.
Në përfundim, Bato Desidiati është një figurë e ndritur e historisë ilire, një lider I njohur dhe një simbol I luftës për liri dhe autonomi. Lufta e tij dhe kujtimi I tij vazhdojnë të frymëzojnë për gjeneratat e reja në Ballkan dhe jepen si shembull I vendosmërisë për të mbrojtur vlerat dhe identitetin e tyre në ndryshimet historike. Artikulli mbi Bato Desidiatin është bazuar në disa burime historike dhe shkencore që ofrojnë informacion të rëndësishëm mbi këtë figurë të historisë ilire dhe kryengritjen e tij kundër Perandorisë Romake. Këtu janë referencat dhe burimet që janë përdorur për këtë artikull. The Cambridge Ancient History, The Augustan Empire, 23 b. ca. 69, në anglisht. Tambridge University Press. 1996, ISBN 978-0-5-222-4963. Ky burim ofron një pasqyrë të periudhës së Perandorisë Romake dhe përmend kryengritjen e Batos dhe të Ilirve. Mesihovi, Salmedin, 2018. Bitka za Ilirik, Battle for Illyricum, Batnian Revolt, në Boshnjakisht. Bathins. ISBN 978-99-268-2174-6. Ky burim është I veçantë për kryengritjen e Batos dhe ofron një perspektivë më të thellë në ngjarjet në Iliri. Veleus Paterculus II, Sage, 4-5, kjo është një burim antik I një historian romak që mund të ketë përmendur ngjarjet e kryengritjes së Batos. Ovid, Edsponto, II, 26, ky është një burim antik që mund të ketë përmendur kryengritjen Ilire. Suetonius. Tib. 20 Suetoni, një historian romak, mund të ketë ofruar detaje mbi kryengritjen e Batos. Cassius Dio, LV, 29, 2, LV, 32, 3, LV, 34, 4, LV, 12, 2, 3, LV, 13, 2, LV, 16, 1, 3. Ky është një burim antik që përmend ngjarjet në periudhën kur Bato ishte aktiv në kryengritje. Strabo Geography, V, 5, 3, An Inscription Sailove 3346 Verona, këto janë burimet të tjera që mund të ofrojnë kontekst dhe informacion të përgjithshëm mbi këtë periudhë historike. Këto burime janë të rëndësishme për të bërë një analizë të plotë të ngjarjeve dhe kontekstit historik në të cilin operoi Bato Desidiati dhe kryengritja e tij. Përdorimi I këtyre burimeve të ndryshme siguron që informacioni në artikull të jetë I rrept dhe I besueshëm.